Mos harroni se ajo protestë është tej partive politike. Në atë protestë ka qytetarë që s'kanë qenë kurrë në partitë politike, ka të ri që s'kanë qenë ndonjëherë në forumet e partive politike, por ka dhe dhjetra, qindra, mijëra anëtarë të forcave politike, të qendrës djathtë dhe të majta. Dhe natyrshëm janë që aty do ketë slogane që një palë do i pëlqejnë dhe një palë tjetër mund mos i pëlqejnë, por nuk duhet të jenë kurrë ato që të errësojnë pamjen madhështore, misionin e madh të kësaj proteste. Ndaj dhe ai që i thotë vetes shqiptar dhe e don këtë vend, duhet të mendojë si ta ndihmojë suksesin e asaj proteste. Mos harroni një gjë. Edi Rama është një diktator autoritar, qeveris në stilin e etërve të tij. Do të më falni, e patë ju mitingun e tij të djeshëm, çfarë ishte ai? Ai aty lexoi elegjinë e vetes tij, mitingu ishte një miting funebër, de facto, de facto për atë gjithë ata që i ndjekin, ai miting shënoi fundin e partisë krimit. E një partie që u themelua në krim, e një partie që ushtroi krimin në sistem, e një partie që vazhdon krimin në të gjitha aspektet. Ndaj dhe ata qytetarë kanë nevojë të jashtëzakonshme për mbështetjen e çdo shqiptari. Nuk duhet që slogane të me protagonist opozitën e opozitës apo grupuskula të caktuara të dekurajojnë në asnjë mënyrë. Opozita e opozitës është vegël e qeverisë, po ju garantoj që nuk është gjë tjetër vetëm si ajo miza në shpinën e kalit, siç thotë Denis Diderot që beson se e tërheq karrocën, po atë karrocë e tërheqin atë uragan, e tërheq përgjegjësia dhe ndërgjegjja qytetare e të rinjve dhe qytetarëve shqiptarë.